kem i shoh mirë se në kanalin tem, unë jam Arigonor, për qitë video kina me lujtë Ludo King, tu jena me djallin e mitë, edhe ja patem njës pak. Shkojnë. Shëndetje. Shokun e dit as si mujta me një hek ato, ama nuk do shta me një hek ti. Shok që nuk po kanë qenë me hek ti. Se përsa mujt me një hek, ama shok... Kur t'hin nëll nuk ka kur që t'a zan, ose në qëtë vijat. Ah!
Canoli. E po shok që ma hek edhe u kumja hek ta shkina. Qoni he shok. All right.